Frymëzuem prej natyrës, çue natje herët e nise me gjana t'bukra. Me forma e tekstura që rujnë amshtinë mes shpisë e natyrës. Janë detaje që sjellin qetësi, hijeshi e ndjesi përkatësie. Punimet tona dalin krejt Evropën. E me kreni e thojmë, Made in Kosova. Ma se 60 vjet përvojë. Mobile Karagaq. Çdo shtëpi ka tregimin e vet. Ku drita, ngjyrat, detajet flasin me elegancë. Format organike, teksturat delikate krijojnë harmoninë mes brendësisë e natyrës. Çdo detaj sjell qetësi, rafinim dhe ndjesinë e përkatësisë. Jo vetëm mobilje, është mënyrë e t'jetuarit. Welcome home. Mobile Karagaq.